Një nënë e re, 28 vjeçare nga Korça, ka humbur jetën në sanatorium teksa ka qenë e intubuar ditët e fundit për shkak të koronavirusit. Për të marrë më tej informacione mbi këtë çështje do të komunikojmë në këto momente me Erion Skëndaj, i cili ndodhet tek Shefqet Ndroqi. Erion, përshëndetje sërish. Përshëndetje, në fakt ky është një lajm as pak i mirë që dëshmon se koronavirusi nuk kursen as moshat e reja. Një ditë më parë kemi patur një jetë të humbur të moshës 34 vjeçare për cilën Ministria e Shëndetësisë nuk dha asnjë informacion. Sot mësojmë se si një nënë e re 28 vjeçare ka ndruar jetë gjatë mbrëmjes së djeshme pasi ka qëndruar të paktën 2 ditë në intubim dhe nuk ja ka dalë dot. Them nënë e re sepse kishte vetëm pak kohë që kishte lindur dhe në fakt mjekët kanë bërë maksimumin për t'i shpëtuar jetën, madje 24 orë më parë kishte shumë shpresë për këtë nënë të re që të mund të mbajë në jetë, por se një komplikacion i mbrëmjes së djeshme në zemër bëri që jeta t'i kputej në mes dhe fatkeqësisht pra kemi një viktim të moshës 28 vjeçare, nënë e tre fëmijëve nga qytet, nga zona e Korçës, nga një fshat, mos gabon, apo qytet i rrethit Korçës. Gjithsesi, ne nuk kemi ende informacion të detajuar nëse gruaja ka patur apo jo sëmundje bashkëshoqëruese. Në fakt, ky element prekosh nuk evidentohet në raportimet dhe buletinet e Ministrisë së Shëndetësisë, por kjo e fundit mjaftohet vetëm me një përgjithsim të moshave të personave që ndrojnë jetë, duke raportuar moshën më të ulët dhe moshën më të madhe. Ky është lajmi në fakt që vjen nga spitali i sanatoriumit. Do të presim, besoj, dhe detajet që do të duhet të jap Ministria e Shëndetësisë në buletinin e pasdites së sotme, pas orës 4 të mbrëmjes, por se fatkeqësisht kemi një jetë humbur të moshës 28 vjeçare dhe një trend që tregon gjithmonë më shumë që mund të ketë jetë të humbur edhe të tjera në mosha të reja nëse nuk merren masat, ato masat të cilat janë thënë që në krye të pandemisë që më së pari është maska dhe distancimi social. Erion, të falenderoj për informacionet që përcolle dhe sigurisht i shprehim ngushëllime familjarëve për këtë humbje të madhe. Shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.